Unë isha në shtëpi me familje. Njohta një vajzë tjetër dhe e martuar edhe ajo me fëmijë, me burrin. Dhe mori vesh nusja, e zuri për flokësh edhe kishte non grata, a më kupton? Po kam dhe shtatzënë, e kam çu dhe fshehurazi në doktor. Ai thotë që s'jam goca jote, do vi ditë që të vdesim edhe mos i marrim gjynafet me vete. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Greqi, do të jemi në Selanik, do të hap dritaren për 53 vjeçarin nga Durrësi, Luftar Toska, i cili ditën e sotme do të tregojë një histori dashurie jashtëmartesore, ku është bërë baba dhe kërkon të njohë vajzën e tij. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur me këtë 53 vjeçar përpara disa viteve, i cili solli shumë konflikte në familje kur gruaja zbuloi tradhtinë, do të jetë vetë Luftari, i cili ditën e sotme do e rrëfejë të gjithë këtë histori me shpresën që e bija apo ish e dashura do e ndjeki. Kështu që hap dritaren dhe ftoj menjëherë 53 vjeçarin. Luftar, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje nga Greqia, nga Selaniku. Ai jeton në Selanik. Po. Luftar, i lexova mesazhet e tua në internet dhe ju keni një histori dashurie, le të themi, ku ka ardhur në jetë një fëmijë. Po. Po mund të ma tregosh historinë, sepse ti je në kërkim të vajzës tënde, me sa kuptova unë nga mesazhet. Po, flasim sot e 25 vjet, 26 vjet. Më parë. Po, më parë, kam qenë i martuar edhe kisha një lidhje jashtëmartesore me një tjetër. A më kupton? Të kuptoj, por i martuar dhe u dashurove me një tjetër? E, po jo se isha e ndarë nga nusja, ishim që të dashuroheshim, që të takoheshim, si të themi të si, unë isha në shtëpi me familjen, a kupton? Njohta një vajzë tjetër që takoheshim, pinim një kafe, dilshim me fjalë për nevojat tona personale, si mund ta shpjegoj? Nuk e si të ma shpjegosh, një tradhti bashkëshortore. E vërtetë. Sa vjeç ke qenë në atë kohë, Luftar? Atëherë kam qenë 30 ca vjeç, 30, e di se sot jam 53. 53 vjeç je sot, e kuptoj. Kam qenë 20. Çfarë ndodhi? Ti u njohe me këtë zonjë dhe ku ka ndodhur ngjarja? Në cilin qytet të Shqipërisë? Njohta këtë vajzë në qytetin e Durrësit. A, në Durrës, po? Po. Atje njohta një vajzë, vajzë e martuar edhe ajo me fëmijë, me burrin. A, edhe ajo e martuar dhe ti i martuar dhe të dy kishit një lidhje? Po. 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 Po e vërtetë. U njoftëm po thush afër për një vit bashkë. Unë të hapë unë erdha atje për në Greqi, mora familjen dhe erdha për këtej. Se me thanë drejt e mori vesh nusja, gruaja që kisha, u zonë, u banë një tjetër, ka marrë familjen dhe ka marrë këtej. Pra, në momentin që gruaja zbuloi tradhtinë, filloi konflikti dhe është normale kjo gjë dhe ti vendose të shkëputeshe duke u larguar në emigracion. Gjatë asaj kohe që isha në Durrës, që ndejta afër një vit, Po. erdhi një fëmijë, mi vjen ngeli shtatzënë me çupën që unë kërkoj sot, kupton? Nga kjo marrëdhënie, nga kjo dashuri, le të themi jashtëmartesore, erdhi në jetë një fëmijë, vajza juaj. Bravo. Po. Bravo. Edhe e marr vesh atje në Durrës, kam motrën që i kishte komshie, motra ime, i kishte komshie këtë zonjën. Edhe më thot motra që lindi filaka, çup, e një tjetër me kërë, më tregoi që lindi. I dashur Luftar. I dashur Luftar, më fal se do të bëj dhe pyetje. Në momentin që vajza erdhi në jetë, ju ishit divorc, ishit ndarë me zonjën? Kishit marrëdhënie kur erdhi në jetë vajza apo ishit shkëputur me njëri tjetrin? Po ishim shkëputur. A. Ishim po thushe ja 2 muaj që ishim shkëputur, 2 muaj gjys, që kur e mori vesh nusja. Që kishin një lidhje tjetër, e që janë tradhtinë, që mësoi tradhtinë, që atëherë u shkëputa erdha këtej dhe... Ajo ua konfirmoi që ishte shtatzënë me ju? Po, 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 se unë kam qenë vetë prezent deri ku ka qenë 8 muajsh. Me parë kam qenë vetë prezent. Ky ma ka thënë që ajo që ditën e parë që kanë qenë shtatzënë, po kanë qenë shtatzënë e kam çu dhe fshehurazi në doktor. Më kupton? Por Që i kemi ba vizitën në po një tjetër mi fjalë. Po ja tek muaj radha si unë isha vetë prezent që se flasim që drejt, i shoqi nuk ishte në Durrës, po ishte mi fshat i Arës që punonte, edhe që ishte vetë me një vajzë të vogël që kishte. Kupton? Të kuptoj. Dhe ju që ishit, le të themi, partneri i saj, i dashuri i saj, kujdeseshe për të Bravo. dhe për fëmijën tënd që do vinte në jetë. Bravo. Erdha këtu në Greqi pastaj, sot motra që lindi, është vajzë, një tjetrën. Kthehem pas disa vitesh në Shqipëri, prapë ke motra, vetëm për ta parë, jo për gjë tjetër. E pash ishte në atë kohë ka qenë goca 10 vjeçe, 9 vjeçe, nuk doja që ta t'i ngacmoja, se nuk doja që t'i shkatërroja edhe familjen tjetrës, a kupton? Pra, ajo le të themi e solli në Nuk jetë doja këtë që t'hyja në vajzë. mes, të që t'i shkoj që është fëmija im. E kuptoj. Në jetë erdhi vajza juaj, vajza juaj erdhi në jetë i dashur luftar, ajo nuk u nda nga burri i saj dhe për atësi ajo mori burrin e nënës, u regjistrua në trungun familjar të nënës, dhe pse babai biologjik ishit ju. Bravo. Po, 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 po. Po, Po, ajo rritë emrin e babait që ka sot, a më kupton? Të burrit të nënës, se nuk është ai babai, jeni ju. E qartë. Bravo, po, normale. Dhe kam shku mas shumë vitesh në Shqipëri, që shkoja aty te motra dhe shqipja, se motra e kishte përballë të zonjën, e kam pa gocën, nuk mund t'i flisja dot që t'i thoshe që jam babai, se nuk du që t'i shkatarroj si familje, se nuk është gjë e mirë ajo që ti që pas kaq kohësh ti them tjetër se apo tjetër që është fëmija ime dhe si gjyshtek nuk qofse më kupton. Vetëm e kam parë, kam net ja një muaj, kam parë për ja një muaj rresht, edhe kam ikur. I dashur luftar, gjatë kësaj kohe që ti erdhe nga Greqia dhe ndënti një muaj ku monitorove dhe pe vajzën tënde me nënën e saj, ish të dashurën tënde, nuk fole? Jo, jo, nuk, fare. Nuk kërkove që ta njihje vajzën tënde apo u tërhoqe, duke ditur që ishte e vogël dhe nuk doje ta dëmtoje? Po, nuk doja që të krijoj probleme me, a më kupton? Dhe çfarë ndodhi më pas? Bravo. Më pas, erdha këtu në Greqi, e ka marrë, ka qenë goca atë, e ka marrë telefon, se i ka dhënë numrin e telefonit nga fëmijët e motrës. Po. E ka marrë telefon dhe i kam thënë që unë jam filan fisteku, quhem kështu e quhem kështu, se para se ti them unë, besa ime goca motrës luante bashkë me gocën që është në Shqipëri, më kupton? Po, ishin shoqe. Luanin bashkë, se ishin komshu. Edhe i ditë ja thot, që di çfarë kam aty, jo, i thot goca nuk e di, unë kam gozdaje. Si më ke gozdaje ti mu? Po, se daja im ka pas jetu këtu, njoh me mamin ta të kështu, e ne këte dhe ka ardhë një ti. Edhe goca hyte, shkonte te motra ime ke shtëpia, me se lutem me mbesën. Por, sa vjeç ishte goca juaj kur mori vesh të vërtetën nga mbesa juaj? E ka qenë 7 vjeçe. Sa e vogël. Po, edhe nuk e ka merrte vesh, po ja tha mbesa, goca motrës, sa më kupton? E kuptoj, bashkëmoshatare, fëmijë që ça dëgjojnë në familje i thonë. Bravo, bravo. Ça kam ty? I thot ajo, pse me të të bile të s'qe hallin, po mund tha Paola, për gocë të motrës me djalë, që unë ty të kam hallin. Je goca vllajt, i thot, tani këte, Nëse nuk e shpreh fëmija ke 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 jema vetë apo ke jati, po gjithmonë shko te ke motra o halle o halle gjithmonë se lutë edhe me besën e njëra tjetrën, kupton. Vjen një kohë që e merr vesh i shoqi, nëse i jati gocës që është sot. Po, ai që njihet me letra, po. Bravo. E merr vesh, kështu, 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 me fjalë, u bënë disa debate, njëra tjetrën, edhe kur lushin fëmijët bashkë që lushin, dy gocat, Pjetër i kishte thënë një llafe motrës time se kishte qenë aty prezent. Violeta, shikoje si e tërheq gjaku gjakun, kupton? Por... Se janë të dyja një. Edhe, edhe ky e di shumë mirë, e di shumë mirë, që e ka marrë vesh tash, më kupton? Po pa vite që e ka marrë vesh, që ajo gocë është e imja. Por edhe pse ai e zbuloi këtë të vërtetë, nuk pati ndonjë ndarje me gruan. Jo, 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 nuk u ndanë, as nuk u banë. Por, dua të të pyes... U banë debate kështu. Luftar, dua të të pyes, kjo e vërtetë u zbulua nga mbesa juaj, ka qenë mbesa juaj e vogël që ka treguar gjithë të vërtetën, vajza juaj e mori vesh që jeni ju babai, por ish e dashura juaj nuk u kontaktoi asnjëherë për t'ju treguar që kjo histori u zbulua? Jo, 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 jo. Se unë jam e sigurt. Nuk kontaktova dhe unë nuk kontaktova dhe unë se nuk doja, se unë momenti që është kontaktu ky muhabet mi ka që u zbulu që është goca ime unë kam qenë këtu në Greqi. E kuptoj. Sepse edhe nuk e dija që mbesa ishte llapos, ishte llapos edhe i kishte thënë një të vërtetë që goca dajës tim. Kupton? E kuptoj, por unë jam e sigurt që vajza juaj, kur ka qenë e vogël dhe ka zbuluar këtë të vërtetë, nënës së vet ia ka treguar. Ajo ka komunikuar me nënën e saj se një fëmijë që nuk di të shpjegojë që pse kam një baba në shtëpi dhe një baba në Greqi. Apo jo, po të tregoj diçka tjetër që kam komunikuar me gocën, kur kam ardhur në Greqi, që kam qenë këtu në Greqi mas shumë vitesh, mas 5-6 vitesh. Po. Gjeta numrin e telefonit, edhe e kam marrë telefon. Vajzën. Bravo. E fëmijët e mi, se unë kam edhe katër fëmijë tjerë që jam të martuar, i kam të mëdhenj. Fëmijët e mi e dinin historinë se ja tregova fëmijëve që keni një motër atje, një tjetër çdo gjë. Nuk e mbajte sekret, e qartë. Më përpara u lidh djali me çupën që kam në Shqipëri, u lidh nga interneti. Po. E thotë, di kush jam unë, jo nuk e di. Unë jam vllai jot të filani. Se goca ishte në dijeni tashi se ku e kishte babën, a më kupton? E qartë. Jam djali i filanit edhe je motra ime. Flet edhe me të gjithë kalamajtë, me tre gocat e tjera, flasin, e bajnë, kishin komunikime njëra tjetrën. Por ti vetë kur ke folur për herë të parë me vajzën tënde? Fal. Fëmijët kanë folur më përpara se mu. Po. Ma mrapa kam folur me gocën. I gjetëm numrin, i fola, thash unë jam filani, baba jot e një tjetër, i ka marrë vesh, tha se më ka thënë edhe halla Leta, për motrën që kam folë edhe me, me motrat e mia dhe me vllain tim, për fëmijët e mi, më kupton? Po. Kur do vish do marrësh, e kur do vish do mbash, thash unë jo, unë nuk të marr dot, unë nuk të marr dot. Unë nuk të marr dot. Thjesht doja që të njihje se njerëz jemi, mund, sot jemi gjallë, nesër mund të vdesim. Mos i le edhe fëmijët që të njohin edhe motrën e vet apo të njohësh motrat e tua edhe vëllain tënd një, një të vërtetë. I dashur Se ma kërkun edhe fëmijët babën e duhet ta njohim. I dashur Luftar, më fal që ndërpres. Sa vjeç ka qenë vajza kur ti fole për herë të parë me të? Vajza ka qenë 14, 15. Por sot sa vjeç është vajza? 26 për 27. 26 për 27 vjeç. Pra, në telefonatën e parë, pa të njohur, ajo të kërkoi që ti ta merrje në Greqi. Më tha, baba, ti, se i thash që jam babai. Mirë, baba, tha ti ike, tha, në Greqi, i more familjen dhe fëmijët e tu. Po mu pse më le? Pse nuk më more? Thash, nuk ishte kaq e lehtë që unë të merrja, se janë disa gjana që nuk i kupton, po do vijë ditë që do sqaroj nga afër. Kur vi për Shqipëri do vi të sqaroj. Dhe çfarë ndodhi më pas? Kjo kishte pyetur me pastaj djemin që unë fola me babin, e ne këte e jema i thot, jo, nuk është babi jot. Ajo e Ai nuk është babai jot, thot. Edhe kishte ba llafe me gocën, nuk di çfarë llafe kishte ba, ja kishte mbush mendjen i kishte thënë që nuk është babi jot. Kur e marrën prap mas një muaj e dy muaj, flet goca shumë keq. Si më merr telefon, unë jam një e mitur, do të m'gënjesh je babi im, për çfarë m'i ban këto? Ti s'je babai, unë fola me mamin, ai thotë që s'jam goca jote. Tash në që s'vi të sqaroj nga afër, nuk të shkatërroj familjen që keni, se nuk është mirë. Dhe kaq, ngeli kështu mi fjalë, që si guxon ti të më flasësh mu që jam babi jot, unë do shkoj në polici, do denoncoj, ju doni të gënjeni një minorene, një kështu mi fjalë po fliste goca, edhe vetë s'po e kuptoja. Dhe që nga një moment ajo nuk të hapi më telefonin. Bravo. Ndërsa ndroja adresa këto njëra tjetrën. Para nja 5-6 muajsh goca vogël, se është martuar. Po. E merr një e gjen prap, kërkon, kërkon, ka 2 vjet që e kërkon goca dhe e gjeti prap. I thot Nisa jam motra jote, se Nisa ka emrin goca, jam motra jote Katerina, më ka marrë malli, do të flasim, do të bëjmë se i shkputëm ato kontaktet e njëra tjetrën. Ajo i çon mesazh, edhe i kam këtu ato mesazhe. Po. Që largohuni nga jeta ime, mos më gënjeni ma, më gënjyt kur isha minorene, po nuk më gënjeni, e, nëse doni ta shihni, tash i çon mesazh ke goca, nëse do ta shohësh babën tat gjallë, se po erdhi babi im e vëllezërit e mi atje, do shkoj gjaku ashtu, ose do ta kal babin tat në burg, dhe kanë shumë gjëra. Le të themi mesazhet që ajo dërgoi ishin të mbushur me urrejtje. Shumë, urrejtje të madhe. I dashur Luftar, e kuptova, ma sqarove edhe kontaktin e parë të vajzës, që ishte i pari dhe i fundi, se më pas ajo vendosi që të shkëpuste kontakte, se sigurisht ajo ka folur me nënën e saj dhe nëna e ka mohuar dhe vajza vendosi të mbyllte telefonin. I dashur Luftar, Gjatë kësaj periudhe, nga mosha 14 vjeç dhe deri sot që ajo është 26 për 27 vjeç, nuk e more guximin të flisje me ish të dashurën tënde që dua të di të vërtetën është vajza ime apo jo, edhe pse ju thoni që jam i sigurt që është vajza ime. Për të vërtetën unë e deklaroj edhe vi që nesër me DNA e me gjitha jam 1.000.000% i sigurt që është vajza ime. Vi ta deklaroj, në qoftë se qëndron e kundërta, prap, prap, të të fusin në burg në të bëjnë si të dojnë. Jo, po në burg nuk... Kaq i gatshëm jam. Kur e di që jam shumë i sigurt që është vajza ime. Më fal, më fal, du ta them me plot bindje, të të eci me ligj, në qoftë se unë jam gabim. Më kupton? Po, po të dëgjoj, po. A, bravo. Unë du të eci me ligj, një të vërtetë. Nuk do asnjë gjë tjetër. Edhe nga goca nuk kërkoj gjë, apo nga prindërit e gocës, vetëm thjesht që të kenë lidhje motra me vëllezër, ta nuk them që ta marr gocën. Se goca sot u ka ba nam, po ban shumë pak ditë, më duket një muaj që ka lind. Është martuar, e qartë. Është martuar dhe ka familjen e saj. Bravo, ka familjen. Edhe nuk du që t'i shkatërroj as jetën fëmijës, as jetën e familjes që ka fëmija më kupton, nënës e babait, thjesht, thjesht, të njihen fëmijët e se nuk do rrojmë 200 vjet. Nesër pas nesër nuk du që t'ja tregoj vetëm natës varrit, po t'ja tregoj edhe fëmijëve që kam edhe një motër tjetër. Sikur ja kam thënë. E qartë. A kupton? I dashur Luftar, në momentin kur vajza ishte 14 vjeç, kur ti fole për herë të parë, ajo të pranoi si baba, por pas telefonatës, pas bisedës me nënën të mohoi. Ë fliste vajza me motrën tënde, me besën tënde në Shqipëri? Po, po, flisnin. Pastaj ikën për në Itali, nuk e di sa letër akoma ikën dhe ato si familje për në Itali. Por çfarë i kishte komunikuar vajza juaj motrës tënde momentin që ajo të mohoi ty si baba? Nuk e di, ma mbrapa nuk mësova asgjë. Se që kur m'i preu me telefona me të gjitha dhe foli në një mënyrë nuk e di si ta shpjegoj. Që atëherë ngela thash lere se është e vogël, mos i krijojmë probleme, mos i krijojmë Ba, kupton, nuk do që t'i krijoj shqetësime fëmijës apo nuk e di si mund të mendonte fëmija. E qartë, dhe sot ti nëpërmjet këtij live-i kërkon që ajo të të pranojë si baba, të flasi me me motra dhe me vëllezërit, me fëmijët e e tu nga martesa jote. Bravo. Nuk dua që ti që t'i sjell probleme në familje ke nëna ke babai që ka, as probleme ke i shoqi që është martu, thjesht, thjesht njohin vëllezërit edhe motrat, asgjë tjetër. I gatshëm, thash edhe një herë, se kam futur letrat akoma s'ka dalë leja e qëndrimit, i kam fut letrat dhe po pres që të dalë leja e qëndrimit. Unë jam i gatshëm për çdo gjë që të vi në Shqipëri, të bëj test DNA, të gjitha që të bindet edhe aq që si fëmijë që nuk e ka mashtru. Nuk dua të mashtroj një minorene sikur ka fol, edhe që t'ikim nga jeta e saj. Më kupton? Por ti këmbgul që je babai biologjik. 1.000.000%. Vi për çdo lloj gjë, për test DNA, për ballafaqime si me djalin, atë, por nuk du që ti shkaktoj probleme. I dashur Luftar, dua të të pyes, ju jetoni me bashkëshorten aktualisht në Selanik? Tani unë jam ndarë nga bashkëshortja, jam martuar me një greke tashi dhe kam dhe katër fëmijë tjerë. Oh, është martesa e dytë e jotja me celebrime. Bravo. Por Bravo. dua të të pyes për gruan e parë në Durrës. Kur ajo e zbuloi këtë të vërtetë, besoj është lënduar dhe ti je aq i sinqertë brenda vetes ta kuptosh që e ke lënduar atë grua. Normal. Po po, po po, nuk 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 ka faj gruaja, nuk ka faj asnjë, nuk pa jam fëmija i i pranoj çdo gjë që I dashur Luftar, në momentin që ajo zbuloi tradhtinë, ishte ajo që të kërkoi që të largoheshit për në Greqi? Jo unë. Ti nuk doje ta prishe familjen dhe pse kishe gabuar. Po, po, nuk doja, nuk doja të prishe familjen. I, i ke kërkuar falje për tradhtinë? I kam kërku falje, e, më ka falë, bashkëjetuam prapë bashkë për shumë vite, për nja 15 vite tjera, pastaj u ndamë. Por kur ajo mësoi që ti kishe një vajzë, si reagoi? E dinte shumë mirë atëherë se thash që kur isha në Shqipëri, nusja ime e mori vesh të vërtetën. A, që në fillim që ajo ishte shtatzënë. Që në fillim kur ishte shtatzënë. Ka qenë 5-6 muajsh atëherë nuk e di. E mori vesh të vërtetën edhe i vajti në shtëpi edhe e zuri për flokësh edhe kishte non grata, a më kupton? A, pse grua Edhe ditë fëmijë. Gruaja juaj shkoi tek e dashura juaj dhe e dhunoi, e rrahu. Po, po, jetonim atëherë në, në Shqipëri. Por ça, ça ndodhi pas kësaj ngjarje kur ato u goditën me njëra tjetrën? Po, ça ndodhi? I, ishit ju që shkuat i ndatë apo përfunduan në polici? Jo, jo, jo polici, po dy motrat, unë kisha kushërinjtë e mia dy rreth, u ndanë, u banë dhe u mbyll me kaq kjo muhabet. A më kupton? E kuptoj. Pastaj, Pastaj, as dy tre ditë tjera, nuk e zgjata më tepër, mora rrugën për Greqi, kam marrë nga mali, se atëherë pa karta, pa letra, e kam marrë te. Dhe më pas troqe familjen, gruan dhe fëmijët. Po, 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 erdha bashkë me nusen me familjen gjithë, një herë. I mora nusen me tre fëmijë, se tre fëmijë kisha atëherë në Shqipëri, njëra më ka lindur këtu. Tre fëmijë ke nga martesa e parë dhe sa fëmijë ke nga martesa e dytë me greken? Katër kam, katër kam nga martesa e parë. Po. Dhe nga martesa e dytë kam katër. A, ke katër e katër tetë dhe një fëmijë e ke me të dashurën nëntë fëmijë. Bravo, nëntë. Babai i nëntë fëmijëve. Po. I dashur Luftar, por pse u ndave me gruan e parë? Ajo të fali tradhtinë, gjënë më të rëndë që nuk falet, me thënë të drejtën. Pse u ndatë pas 15 viteve nga tradhtia? Po. E, themi të drejtën, unë atëherë kam rënë në burg këtu në Greqi. Më dënuan 10 muaj atëherë, jo kur dola jashtë, po që nga burgu vetë ma tha gruaja që kishte një lidhje tjetër. Kupton? Ajo të tradhtoi. Po. Pra, momenti që ti re në burg, ajo vendosi të gjente një partner të ri. Po, gjeti një partner, një grek, u bashkëjetonte me tjetrin, nuk e di tash, i vdiq ai, është me tjetrin, nuk e di, me që nuk flasim vetëm për interesat e fëmijëve, nuk na intereson gjë tjetër. E qartë, e qartë, ajo ka jetën e saj. I dashur Luftar, kur dole nga burgu dhe mësove tradhtinë e gruas, si u ndjeve? Shumë keq, nuk e di si ta shpjegoj, nuk E kërkova prapë që të më kthente mbrapsht, për hatër të fëmijëve, për një atë sikur më fali mu gruaja, ashtu ta fal edhe unë gruan. Edhe nuk donte me u kthy ma, do të shikonte jetën, pengesa nga mu nuk kishte që apo t'i t'u zija apo t'u vataru, jo, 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 do të shihte jetën, ta shihte jetën. Se dhe unë isha unë i pari që bëna gabimin në jetë. Dhe më pas ajo e dyta. Bravo. Si vazhdoi jeta jote më pas në Selanik? Gruaja të ndau, mori fëmijët iku, çfarë ndodhi me ty? Jo, fëmijët, fëmijët ishin martuar vetëm një gocë. Ah. Gocën e vogël, e mbante, e mbajti nusja, sa po pastaj e çoi ke, ke goca e madhe, se goca e madhe martume me fëmijë. Dola nga burgu, shkova e mora gocën. Po. Jetoi me mu goca po të thush 6-7 muaj dhe hajde ishte gocë të të drejtë ma mirë tha babi ti shiko jetën, unë të rri ke motra. Ti kur të bahesh mirë, të ndihesh e të bahesh, mirë jetoj prapë me ty. Pastaj këtu u njofta me një gocë greke, bashkëjetuam, u martuam, erdhëm në Shqipëri, bamë celebrimin. Po. Erdha dhe këtu deklarova edhe këtu celebrimin që jam martu me Filakën. Goca u rrit mashallah, po thush u martu ka ba nanë sot. Kjo. Dhe nga martesa e dytë me shtetasen greke solle katër fëmijë. Dhe kështu u bëre baba i nëntë fëmijëve. I kam tre fëmijët edhe një të nuses, se kur e kam marrë e kam marrë me një fëmijë, një vjeç. Ah. Dhe e kam rrit vetë, po nuk e deklaroj se është është fëmija e ish të dashurit, ish burrit, po është fëmija im se unë e kam rrit sot djali është 10 vjeç. E kuptova. Por fëmijët e tjerë çfarë moshe i ke me gruan greke? Po, është i madhi është 6 vjeç, tjetra është 4, një tjetër sapo bëri vitin para ca ditësh. Oh, ja dëgjova zërin kur teksa ishim në intervistë, dëgjoja zërin e një bebi. Është fëmija. Me jetë i kesh, me jetë i kesh i dashur Luftar. Por me fëmijët nga martesa e parë ke kontakte, besoj të mira. Shumë të mira. Nuk e bëj gjë të më pysin, pa lejen time nuk bëjnë gjë, mi kanë kam kontakte jo të mira, por shumë, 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 shumë të mira. Se unë me gjithë u ndava, por kontaktet me fëmijët, tu vi kam unë i kam ndejt pranë, për çdo gjë, për çdo hall, për çdo problem. Me gjithë unë u ndava, po fëmijët nuk i kam lanë, i kanë dorë Zotit ose se u martun edhe të tjetë qofin jetën me burrë. Dakord jetën e tyre ta shoh me burrë, po unë si babë, Je interes. i kam ndejt pranë për çdo hall, për çdo problem. Fëmijët nga martesa e parë që janë të rritur, të martuar të gjithë, besoj që i duan motra dhe vëllezërit që i ke sjell nga martesa tjetër. Tu i kam për ditë, tu i kam për ditë ngordhin mbrapa tyre, nuk e di si ta shpjegoj, kaq shumë i duan. Por nusja shtetase greke si e ka pritur historinë e jetës tënde kur ja ke treguar që ke tradhtuar gruan e parë, ke një vajzë, ajo të la. Çdo gjë e drejtë, se u dogja një herë dhe mos digjem prapë. Ma mirë kur ja thu, edhe je me Më i qetë. Më i qetë, bravo, se sa ku ta marrë vesh nesër pas nesër, se ra kujtoja se llapi tjetër, rash je nga fiku nuk duhet bi prapë. Gjithmonë të vërtetën, shyqyr Zotit jemi mirë, kalojmë për bukuri, si me fëmijët e parë, si me fëmijët e dytë, si me edhe me ish nuse me fjalë kemi marrëdhënie të mira se për punë e fëmijëve, kemi martu gocat, kemi martu kalamajt, kemi qenë bashkë, për smunje, për një, për tjetrën, Për çdo gjë mi fjalë kemi qenë bashkë. Dhe Luftar, përpos gjithçkaje që ka ndodhur në jetën tënde, se unë s'jam askush që të paragjykoj ty, bravo, po. që ke një mendje të hapur, open mind, dhe për hir të fëmijëve, me ish gruan, ke qenë në dasmat e fëmijëve, në të mirë e në të keqe, pavarësisht se jeni ndarë. Keni qenë pranë me njëri tjetrin për hir të fëmijëve. Si për të mira, si për të këqija, ne kemi qenë bashkë për çdo gjë. I kemi dashur baba atyre kalamajve, ju kemi përgjigj për çfarë kanë. Vetëm kjo, edhe asnjë gjë më tepër. E qartë, e qartë se ju jeni ndarë dhe Po, këto i di dhe nusja që kam sot. I di shumë mirë se vijnë kalamajt këtu, se jam bërë nëntë herë gjysh, nga katër fëmijët e parë. Nëntë herë gjysh. Po, edhe një nga djemtë që mu ka bërë Shqipëri tash 10 herë gjysh. Oh, dhe jeni vetëm 53 vjeç. 53 vjeç. Jam martu dhe i vogël. Je bërë gjysh edhe nga vajza që po kërkon sot. Po, po, atë, atë tash pra. Edhe në Shqipëri, për vajzën e përcaktuar, po. e qartë. I dashur po. Luftar, uh, unë e kuptoj që ti pas ndarjes me të dashurën tënde në Durrës, që solle në jetë një vajzë dhe gjithë qëllimi që je këtu në live me Odetën është të gjesh vajzën tënde, të flasësh me të dhe ajo të të pranojë si baba. Ti nuk e more guximin të flisje me ish, ish të dashurën sepse kishe frikë mos i shkatërroje familjen. Jo, jo se është gjynah. Unë jam e sigurt që ajo këtë live që ne po bëjmë të dy do e ndjeki. Ne vërtet emrin nuk e kemi përmendur, imazhin e saj duam ta ruajmë, mos ta identifikojmë, por ajo sapo të shikojë ty do e njofi. Do të njofi. No, as që më diskutohet që do, do njofi, nuk... Sepse ka pasur një marrëdhënie me ty sigurisht një vjeçare dhe ka sjellë në jetë vajzën. Por përpara se të të pyes, vajza kujt i ngjan, juve apo asaj? Vajzën po tregoj fotografinë edhe time, edhe vajzës kësaj të fundit që kam me nusën e parë, të thush janë binjake. Ngjajnë Nuk i ndan dot. Si motra. Nuk, nuk, nuk i ndan dot, nuk i ndan dot. E kuptoj, ka ngjashmëri me motrën e saj. I dashur Luftar, nëse ish e dashura do të ndiqte, ajo që ka mohuar atësinë, sepse ju jeni vërtet i sigurt që jeni babai, por 100% sigurt nëna është ajo që e di me kë e ka fëmijën. Unë do doja t'i përcillje një mesazh ditën e sotme asaj zonje, ose më saktë ish të dashurës tënde. Unë du vetëm të që mos, mos e gënjej gocën, po, mos e gënjej gocën që nuk jam unë babai. Asnjë gjë tjetër që goca të mësoj një të vërtetë, se s'du t'i marr gjynafet nesër për nesër, se thashë edhe tjetër, nuk do rrojmë nga, nga 200 vjet. Do vi ditë që të vdesim edhe mos i marrim gjynafet me vete. Pra ti i kërkon ish të dashurës tënde t'i tregojë të vërtetën vajzës që ti je babai. Bravo. Pa, pa i krijuar probleme në familje, pa nuk du me fjalë se gabimi ka qenë imi. Më kupton? Gabimi ka qenë imi që unë unë i martuar për shembull edhe u lidhem me një tjetër. Gabimi ka qenë imi, nuk nuk baj asnjëherë me faj, sikur nusen edhe nuk du fajsoj asnjë. Në gjithë këtë histori, e qartë, e qartë. Tradhtinë e bëtë ju dhe faji është i juaj, ju e pranoni këtë gjë. Kupton? Edhe jam jam i gatshëm për këtë gjë, t'ja përgjigjem për çdo lloj. Po po, edhe jam i gatshëm për këtë gjë që pranoj çdo gjë që është e vërtetë, çdo gjë që unë kam pa. Çdo gjë që është e imja, unë t'i deklaroj si të, si të duan, jam i gatshëm për këtë gjë. I dashur Luftar, por vajzës tënde, që sot është 26 për 27 vjeç, që të njeh shumë mirë se ke pasur komunikim, çfarë do i thoshe? Po, kam qenë këtu në Greqi dhe ik një shoku im në Shqipëri, i kam shkruajt një letër, i kam dhënë dhe një fotografi time. Vajzës. Po, i kam fut ke letra, edhe kam dhënë motrës që t'ia japi vajzës. Goca motrës me fjalë, se mi që rrini bashkë aty, Ia japi këtë letër, edhe i tregova që jam babai, nuk kisha mundësi të merr, se nuk mund të sqaroj atë nga afër, se kam pas probleme edhe në Shqipëri, më kupton? Dhe Kam pas ca probleme të mia, edhe nga për të arsye nuk kam marrë dot, dhe një tjetër me fjalë, nuk kisha si mund ta sqaroja nga një copë letër fëmijën. E merr fëmija letrën, e lexon, i thotë edhe të qemës, që më ka ardhur një letër, ky është babai im, me këtë fotografi. Jo, i thotë, nuk është baba jot, gënjejnë, e bëjnë njëra tjetrën. Unë ja kërkova në telefon të jam, si të, jo se për gjë tjetër, po që ti thot një të vërtetë fëmijës, më kupton. Nuk do që të as që du t'i marr fëmijën apo du asje asje nuk bën vaki. Ti kërkon që vajza jote të mësojë të vërtetën dhe të pranojë si baba, e qartë, e kuptoj. Luftar, kush është mesazhi që do t'i përcillje vajzës tënde? Jam e sigurt që edhe ajo do na ndjeki. Nuk e kam shqetësuar se ishte edhe e vogël atëherë dhe nuk doja që të për shembull shkatërroja në familjen ku goca jeton, nga jam nga i ati, a më kupton? Edhe nuk nga kjo s'e kam marrë dhe guximin. Nëse do ta kishe përballë, siç më ke mua sot, çfarë do t'i thoshe vajzës? Thjesht, doja t'i thosha që ato që ta mush menin që nuk je goca ime, nuk jam unë gënjeshtër, po janë ata që thonë që është në gënjeshtër. Edhe jam i gatshëm për çdo gjë, sikur dhe goca nesër të kërkoj, që të vi të baj test DNA, unë jam i gatshëm. Për të bërë analizën ADN-së dhe për të vërtetuar që ti je babai. I Edhe në qoftë se nuk del ashtu qysh, siç e deklaroj unë, a e veproj me ligj, kaq i sigurt jam. I dashur Luftar, unë uroj dhe shpresoj që goca juaj të më telefonojë, ta ndjeki këtë live, të më telefonojë dhe uroj që të të pranojë si baba nëse ti je ai biologjiku. Unë të falenderoj dhe ty që more guximin të tregosh një histori të vërtetë të jetës tënde për ta bërë publike dhe mbi të gjitha për të treguar një tradhti. Ndoshta nga e shkuara jonë s'duhet kemi frikë dhe ca të vërteta mbeten të vërteta dhe s'duhet kemi frikë, nëse kërkojmë ndihmë disa gjëra duhet t'i themi siç janë dhe jo të gënjejmë dhe t'i zbukurojmë gjërat. Kështu që të falenderoj për sinqeritetin, sinqerisht. Ta tregova këtë histori se thashë edhe tjetër që nuk du të marr gjynahe me vete dhe i kërkoj falje familjes që jeton goca ti nga jam nga jam që kërkoj falje për çdo gjë që po e bëj dhe publike këtë muhabet, kupton? Po jo se kam diçka me ato, apo të kam diçka me mu. Nuk kam asnjë lloj gjë, edhe atit nuk e di ça që një faleminderit madh që i kërkoj që e e ka rrita gocën se është gocë e tij. Shpirtërisht, po. Se ai e ka rritur. E vërtet, ai e ka rritur dhe shpirtërisht është babai i saj. Ai që rrit, jo ai që e sjell në jetë, nuk them që thonë s'jam baba, ai që e rrit, unë atë mendoj se është babë, sikur po rris edhe unë një fëmijë këtu. Të gruas tënde. Luftar, ne do mbetemi bashkë në kontakt. Uroj dhe shpresoj që vajza të më telefonojë. Ajo nuk është e humbur. Sigurisht ajo jeton diku këtu në Shqipëri, Jo, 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 jo. nuk është e humbur. Mund t'jap edhe Pas se e ka goca vogël. Pas kuintave, jo jo tani në në këtë live. Ë i dashur Luftar, vajza juaj nuk është e humbur, ajo jeton diku jashtë shtetit, jo në Shqipëri. Uroj që të, të na ndjeki, Jo, nuk të është më e humbur, nuk është e telefonojë humbur. dhe uroj që të lidhet me ty. Uroj që zëri juaj të dëgjohet. Kështu që do mbetemi bashkë në kontakt dhe të përshëndes nga Tirana, Luftar. Përshëndetje. Faleminderit shumë. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse edhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të përçoni një mesazh, kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, keni një eksperiencë të bukur për të ndarë, mos hezitoni që të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 9955 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite jam live me këto histori shqiptare, histori reale, histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër live ora 10 këtu në YouTube me një tjetër histori. Mirupafshim!